Një vit pas miratimit të kuvon, demokratët kanë vendosur t'i drejtojnë kushtetueses për të kundërshtuar marveshjen me kompaninë çeke Chez. Dhe arsyet për këtë lëvizje të opozitës i ka shpjeguar kryetari BD-s Lulzim Basha, për të cilin kjo marveshje është korruptive, e përgjegjësinë e mbajnë kryeministri Edi Rama dhe kreu i kuvendit Ilir Meta. Rama, si që kujtohet mirë qytetarëve, është ai që hoqi dorë në mënyrë kriminale nga arbitrazhi ku ishte dërguar Çezi nga qeveria paraardhëse, hoqi dorë duke ndarë dhe falur Çezit 600 milion euro. Dje pam se si dëshmitari kyç që ka në dorë të shpëtoi këto 135 milion euro që dia kërkon në arbitrazhin e Vienës, ndonë se imbrojtur nga policia, u kërcënua me jetë. Kjo, sepse fundosja e Dias merr me vete edhe Ilir Metën. Basha ka theksuar se çështja e Çez po përdoret nga të dy aleatët si formë presioni ndaj njëri tjetrit. Është tangoja. Tangoja kriminale që kërcehet nga dy kumbarët, që kërcënojnë, godasin njëri tjetrin, por dhe mbahen fort pas njëri tjetrit për hir të qindra milion eurove parat shqiptarëve. Ndërkohë që varfria po shkon skaj, ndërkohë që të parmundurve ju merret shpirti, ju mbyllet dyqani. Sipas Bashës, e vetmja rrugë për të zbardhur çështjen është hetimi ndërkombëtar. Prokuror ndërkombëtar të certifikuar dhe me përvojë Euroatlantik në ndihmë të hetimit të aferës më të madhe korruptive dhe kriminale në Shqipëri. Por pavarësisht nismave ligjore, opozita nuk ka hequr dorë nga kërkesa për largimin e Ilir Metës nga posti kryetarit kuvendit si kusht për një hetim të plot të kësaj çështje.